Ministri I Kulturës, Rinisë dhe Sportit Hajrulla Çeku ka bërë ndarjen e çmimeve vjetore për teatr. Me këtë rast, juria mori vendim që çmimi vjetor për vepër jetësore t'i ndahet dramaturgut Enver Petrovci. Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit I ka ndarë dramaturgut Enver Petrovci çmimin vjetor për vepër jetësore. Ministri Hajrulla Çeku tha se përzgjedhja e fituesve nuk ka qenë fare e lehtë pasi ka pasur shumë nominime. Ne si ministri dhe qeveri po tentojmë me kry një pjesë të detyrimit që kemi ndaj komunitetit teatror të Kosovës, I cili komunitet për dekada me radhë ka qenë një lloj pararoje e zhvillimit jo vetëm kulturor, po edhe të gjithëmbarshëm shoqënor. Enver Petrovci tha se ky është çmimi I parë që po merr nga institucionet e vendit. Ka marrë shumë çmime, do I kam falë, do I kënë për bifet, Prishtinës I mbajnë bifet. Çmime artistike, për me thënë. Por çmimin më të madh që unë e ndjej edhe e kam shkruar në libër, është kur shkova në pazar në Tiranë. Ben Apolloni, antar I jurisë, tha se I gjithë procesi I përzgjedhjes ka shkuar mirë, duke shtuar se edhe mund të kenë bërë gabime, por që kanë vendosur që të shpërblejnë ata që kanë punuar në kohë pandemie. Çmimi për shfaqjen më të mirë I u nda Zana Hoxhës për shfaqjen Zgjimi I Pranverës e për regjin më të mirë regjisorës Blerta Neziraj. Përderisa si aktori më I mirë u shpërblye Armand Ismaili dhe çmimin për prezantim të suksesshëm ndërkombëtar e mori shtëpia teatrore akt e udhëhequr nga mentor Zyn.